Përshëndetje dhe shpresoj që t'jeni gjithë shumë mirë. Videoja sotme do t'jetë një girls talk, do të flasim për pilulat kontraceptive, për efektet anësore që ato kanë, për ndikimin që mund të kenë mbi aknet, periodat etj. etj. Para se të fillojmë, dua që të theksoj që unë nuk jam specialiste, nuk jam as ginekologe dhe as dermatologe. Informacionet që do të ndaj me ju sot janë nga eksperjenca ime personale, si kanë ndikuar ato tek unë dhe çfarë efekte shëndetësore kanë patur, dhe nga kërkimet që unë kam bërë në internet ose nga ato që më ka thënë ginekologja. Ka pilula që kanë vetëm estrogen, ka dhe nga ato që kanë estrogen dhe progesteron. Unë i kam marrë pilulat për 2 vite dhe para 2 muajsh vendosa që të ndepres. Unë kam përdorur pilulën Maxim, që këtu në Shqipëri më duket se nuk shitet, por në Gjermani është pilula që përdoret nga shumica e femrave. Maximi konsiderohet si një pilulë fort dhe rekomandohet kryesisht për njerëzit që kanë çrregullime hormonale dhe probleme me aknet hormonale ose për shembull qime të shumta. Si fillim dua që të përmend disa nga arsyet sepse shumë femra i nisin këto pilula, edhe një është për mbrojtje nga shtatzania, një tjetër është kur keni cikël jo të rregullt dhe ju vjen një herë në hënë, edhe gjithashtu kur keni shumë dhimbje me periodat. Shumë shoqe të mia i kanë nisur sepse kanë probleme me kistat. Mund t'i nisni nga problemet, nga çrregullimet hormonale dhe problemet me fytyrën, etj. etj. Diçka e rëndësishme që duhet përmendur këtu është që duhet merret çdo ditë në të njëjtën orë, për ndryshe nuk do ketë efekt. Si ndikon pilulat tek periodat? Atëherë para se unë të nisja, kam pasur një cikël jo aq të rregullt, pra ndonjëherë s'vinin fare, ndonjëherë më vënoheshin, dhe kam pasur gjithashtu dhimbje. Nga momenti që unë fillova që t'i merrja pilulat, cikli më vinte çdo muaj dhe ti bile se dive datën fikse kur do të vi. Gjithashtu nuk kisha dhimbje siç kisha përpara. Nga 7 ditë që mos zgjasni më përpara, tani mos zgjasni vetëm 5 ditë dhe dyndja ishte shumë më e vogël. Një efekt tjetër pozitiv që ka pasur kjo gjë mbi mua ka qenë që qimet më rrolluan shumë. Por kur them shumë. Me qenë te kjo temë, dua t'ju tregoj një aplikacion që unë përdor për të mbajtur shënim ditët kur vijnë periodat. Quhet Flo. Se shikoni. Dhe aty mund të shënosh fix ditën kur të vjen, ke kalendaren, edhe se sa fluks ke për shembull. Është një aplikacion shumë i mirë sepse jo vetëm që mund të mbash shënim ditët kur të vjen cikli dhe mund të monitorosh simptomat, por gjithashtu keni edhe shumë informacione të ndryshme mbi shumë tema që kanë lidhje me periodat dhe me shëndetjen e femrës. Çdo paketë ka 21 kokra që ti merr për 21 ditë dhe pastaj bën 7 ditë pushim, dhe aty nuk merr kokra dhe aty të vjen edhe cikli. Unë personalisht nuk bëja 7 ditë, por bëja 5. Ginekologja më kishte rekomanduar që të bëja 5 në mënyrë që të kishte një efekt më të madh mbi mua. Gjithsesi kjo është diçka për të cilën ju flisni më vonë me mjekën tuaj. Arsyeja kryesore sepse unë fillova pilulat para 2 vitesh ishte sepse kisha çrregullime hormonale dhe mendova që aknet që kisha në fytyrë ishin akne hormonale, dhe gjithashtu për një cikël më të rregullt dhe për të lehtësuar dhimbjet. Sa i përket fytyrës, nuk është se bëri ndonjë mrekulli të madhe, domethënë ma pastroi pak, po kishte faza që e kisha më mirë, faza që më përkeqësohen çik, nuk është se ma pastroi komplet. Por disa femrave i pastrohet shumë fytyra mbasi marrin pilulën, dhe disa të tjerave, nëse s'kan pasur pusha përpara, mund të dalin. Domethënë, pra çdo trup është ndryshe dhe reagon ndryshe, çfarë më bën mirë mua, ndoshta nuk bën mirë ty dhe anasjelltas. Një efekt tjetër anësor që duhet përmendur janë luhatjet e humorit dhe mendimet negative. Unë personalisht shoqëruar këtë problem nuk e kam patur, ose më saktë kam patur siç kam patur më përpara luhatje humori, nuk është se ka bërë ndonjë ndryshim në jetën time. Por ka nga ata persona që kanë, dhe sidomos nëse jeni një person që keni histori dhe faza depresive, atëherë duhet bëni kujdes që sot ta merrni këtë. Efekt tjetër mund të jetë dhimbja e kokës, unë as këtë nuk e kam patur, por ka shumë njerëz që e kanë, dhe sidomos nëse jeni një person që vuan nga migrena ose ka histori migrene në familje, atëherë edhe këtu duhet bëni kujdes. Një pasojë tjetër e pilulës mund të jetë shtimi në peshë. Shumë femra thonë që shtojnë shumë në peshë. Unë personalisht mund të them që kam shtuar ndoshta 2-3 kg, por jo më shumë se kaq në 2 vite. Efekti anësor më i rëndi dhe gjithashtu më i rralli është krijimi i trombozës. Për këtë mjekët e paralajmërojnë para se ti ta marrësh, dhe këtu varet shumë nga geni, por zakonisht domethënë ndodh shumë rrallë, siç e thash. Shëndeti mendor është shumë i rëndësishëm, prandaj nëse pas fillimit të pilulës vini re që filloni të keni ndryshime shumë nda në humor ose mendime negative, atëherë duhet të konsultoheni me ginekologën që u ka rekomanduar pilulën, sepse ajo mund të ndryshoni një pilulë tjetër ose mund të ta ndërprisni. Shumë femra thonë që mbasi e ndërpresin pilulën, për shumë muaj me radhë mund mos kenë cikël. Mua nuk më ka ndodhur kështu, unë kisha cikël që muajin e parë mbasi e ndërpreva. Cikli ishte më i gjatë, rreth 7 ditë,
kisha goxha më shumë fluks, për diçka që ishte ndryshe nga më përpara ishte që kisha super shumë luhat e humorit ditët para se të më vinte cikli dhe jam zënë me të shtëpisë për ditë me radhë nga mëngjesi në darkë gjithë kohën, sepse kam qenë aq e nervikosur, kot, pa lidhje. Kjo gjithë më ndodhen përpara, për shembull. Dhe shpresoj që të bëhet më mirë në muajt në vazhdim, po besoj që do bëhet sepse trupi me muajt që kalojnë fillon dhe normalizohet prapë në atë natyrën e vet. Gjithashtu kam marrë edhe 2 kg gjatë atyre 2 muajve dhe besoj që arsyeja është kjo, sepse nuk është se kam ndryshuar diçka në rutinën time të ngrënit ose diçka tjetër. Me qenë me ti këtë temë, më kujtua diçka që doja të thoja. Kam vënë re që shumë femra në Shqipëri nuk kujdesen mjaftueshëm për shëndetin e tyre dhe nuk bëjnë kontrolle të rregullta ginekologe dhe doja të thosha që është shumë e rëndësishme që të kontrollohen te ginekologja 1 herë ose 2 herë në vit për të mirën tuaj dhe për të mirën e të gjithëve. Kjo ishte eksperienca ime dhe informacionet që unë doja ndaja me ju. Për mua personalisht nuk e ka vlerësuar që të vazhdoja të merrja pilula sepse efektet pozitive kanë qenë më të pakta se sa efektet negative. Unë jam shumë kundër futjes kimikateve ose të hormoneve të tepërta në trup, kështu që prandaj dhe vendosa që ta lëm. Por gjithsesi, secili merr mendimin e vet, shikon gjërat pozitive dhe negative që i sjell edhe vendos nëse do nisë apo jo. Nëse po konsideroni që ta nisni, atëherë duhet që të informoni mirë mbi çfarë po bëni, cilat janë efektet negative dhe pozitive, edhe të konsultoheni me ginekologin tuaj. Përpara se ta mbyll, dua që t'ju kujtoj që nëse keni pyetje lidhur me këtë temë, komentoni poshtë dhe nëse mundem unë do t'ju përgjigjem. Dhe gjithashtu, nëse nuk keni bërë akoma subscribe të bëni, sepse kështu mund ndihmoni shumë. Edhe të shihemi shumë shpejt në videon tjetër. Mirupafshim.